Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Ky 4 tetor, i cili pritej t'i dedikoi hartimit të një rezolute të përbashkët për Kosovën, përfundoi në një përplasje për kullat kush ka përfituar sa nga pushteti. Dhe nuk ishte opozita që akuzonte majorancën, siç duhet të ndodhte në një parlament normal, por ishin vet aktorët e opozitës që përballten njëri tjetrin në një lum akuzash. E konkretisht Gazmend Bardhi dhe Lulzim Basha, historia e dy miqve, dy bashkëpunëtorëve të ngushtë, që sot i thonë njëri tjetrit se janë të blerë nga Rama. Teksa do donim që të hynim më shumë në godinën e parlamentit, do na duhet të hym edhe në përkulla. Jo ato prej betoni, por ato prej retorikash politike që çimentojnë vetëm partinë në pushtet. Ndërkaq, një zhvillim i rëndësishëm ka ardhur nga gjykata. Ish deputeti i Partisë Socialiste, Alqi Blako, i akuzuar për aferën korruptive të inceneratorit të Elbasanit, sot është shpallur i pafajshëm. Për të njëjtën çështje, ish ministri i Mjedisit Lefter Koka u dënua me 5 vjet e 8 muaj burg. Pas siglës do të flasim për të gjithë atë që ka ndodhur sot në parlament dhe në gjykatën e posaçme, sigurisht. Sigla.